edhe për kunder kësaj pasigurie juridike të krijuar që nga vite 2017, deri me ardhjen tonë në qeveri që nuk ka pas asnjë lëvizje për realizimin e plotësim ndryshimeve të nevojshme ligjore për harmonizim të mirëfillt. Prandaj, pas marrjes mandatit dhe skanimit të korpusit ligjor ekzistues, është kërkuar mbështetje që çështja e harmonizimit të ligjeve të veçanta me ligjin për procedurën e përgjithshme administrative të adresohet me shpejtësi dhe cilësi të lartë. Sipas analizës dhe vlerësimit që është bërë, ka rezultuar 231 ligje të sferave të ndryshme që duhet të nënshtrohet harmonizimit, pra që duhet të plotësohen dhe ndryshohen. Besoj se kuptoni që një trajektore të tillë për harmonizim të gjitha këtyre ligjeve të veçanta me LPPA-n është dashur ta skanojmë në disa hapa. Përmes prek ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjeve që përmbajnë procedurat të veçanta administrative dhe harmonizimi tyre me ligjin numër 05L031 për procedurën e përgjithshme administrative, do të plotësohen ndryshohen 43 ligje. Projekti që përmban gjithsej 43 kapituj dhe 139 nene dhe i plotëson dhe i ndryshon këto ligje. Qeveria po munduhet prapë të zgjidhë problemet me procedurë të përshpejtuar. Prandaj ne mendojmë që nuk duhet të marrim pjesë në këtë votim, sepse forma dhe mundësia për të diskutuar dhe për të nxjerrë një ligj sa më të zbatueshëm në praktik nuk është e mëshme kur ndryshohet disa ligje me një listë të caktuar.